Selam aleikum wa rahmetullah wa barakatuh. Takohemi sot me Muamirin Aballa në emisionin tonë të radhës. Do të flasim për shërbimin e urgjencës mjekësore, për shkak marrim shkak nga një urdhër i ministrit Beqaj që ka ndodhur gjatë këtyre ditëve. Po fillimisht, përpara se të futemi në problematikën e cila u bë shkas për të filluar këtë emision, do të pyesim dy të ftuarit tanë që na nderojnë me ardhin e tyre, doktor Emanuel Dungu, i shef i urgjencës së Tiranës, mirë se erdhë, dhe infermier Frog Bardi, aktualisht është pjesë i stafit të urgjencës së Tiranës prej 15 vitesh aty. Mirë se erdhë. Ne si qytetar faktikisht e njohim shumë pak urgjencën e Tiranës, këtë shërbim që neve na ofrohet vazhdimisht prej jush. Ju jeni pjesë e këtij stafi, e këtij shërbimi, keni problematikat tuaja, po ne si qytetar dim vetëm të t'i bëjmë telefonit, të presim shërbimin tuaj, bëjmë vërejtje në rast të vonesash dhe tilla gjëra. Por në fakt, ju do na tregoni sot, ndoshta doktori, që si funksionon kjo urgjencë, si organizohet, sa jeni aty, stafi juaj, sa makina keni urgjencash për të përgjigjur shërbimit që kërkohet. Urgjenca Tiranës ka mbi 60 vjet që funksionon si e tillë. Ka pas evolucionin e vet në numër si staf punojësish. Është një urgjencë që i përket shërbimit paraspitalor, që është një ndër hallkat kryesore që ekziston në gjithë vendet e botës, nuk është shembull vetëm i ynë. Është një urgjencë që funksionon mbi bazën e thirrjeve të qytetarëve që kanë nevojë për ndihmë. Funksionon me nëpërmjet një telefoni fiks 222-35. Aplikohet dhe në to numrat e telefonave të shkurtuar, por pak rezultativ se ato më tepër janë të zënë nga personazhet që tallen në ato telefone. Dhe në që shpesh qytetarët i binë numrit shkurtuar dhe nuk e gjenë disponibël, edhe pasaj ka dhe ankesa. Kjo urgjencë mbyllë rreth 30-35.000 vizita të jashme, që i themi në thirje, në vit, dhe rreth 20.000 vizita të brendshme, që vinë vetë qytetarët dhe kërkojnë ndihmë direkt në institucionin urgjencë. Do, në një total mesatarisht me statistikat sakta, prej rreth afërsisht shkon ke 60.000 vizitave në total për Tiranën. Diku ka qenë më tepër, por duke qenë se njerëzit kanë tash disponojnë makina dhe shkojnë dhe direkt në spital. Dhe kemi parë që nga ankesat më tepër janë rritur që sotës shumë. Ndërsa ne na kanë paksuar, ka kemi standard 60.000, po pak a shumë ne shpëtojmë mbi ngarkesën e sistemit spitalor. Për sërim, shërbimi i urgjencës spitalore është urgjencë pritëse, pret. Ndërsa urgjenca paraspitalore që jemi ne, shkojmë direkt në banesë. Për situatën sociale që ekziston sot, shërbimi banesë është dhe më i nevojshëm. Parasysh se tash thjesht për situatën që jemi, ka shumë njerëz që janë në nevojë, që nuk kanë makina, mosha të tretë, nuk lëvizin për të shkuar dot, nuk ka mundësi të shkojnë drejt në spital. Janë pleq pensionistë të cilët jetojnë vetëm nga që fëmijët i kanë jashtë, kush tesohet komshiu tjetër. Do të thotë një numër i jashtëzakonisht madh Tiranë që ka nevojë për shërbimin në banesë. Përveç, duke preshtu pasaj rastet e shërbimit që japim në rrugë, jo aksidente, jo të fikët, jo elementet të tjera. Urgjenca ka një staf që ka një eksperiencë pune 7 vjetë sipër, më i riu, si vë thonë, nga që ka eksperiencë, ka 7 vjetë sipër, ka një staf prej 26 mjekës, ka 21 infermier, po s'ka bofsha 14 shofer të ashtë. Dhe kemi 14 makina? Apo? Jo, kemi 12 makina faktikisht. Në total. Gjatë shërbimit shërbejnë 3 autoambulanca. Parashyri se në ekipin ditor jenë 3 shofer. Ne i kemi kërku vazhdimisht.
ministrisë, autoritetit të shëndetësore në Tiranë, nga ku varëshim paktën deri para një muaji, që të shtoj paktën numrin e shoferëve prezent, që nga tre autoambulanca në qarkullim, paktën të ishin katër. Kjo nuk u realizu, parësye që vetë shteti fonde këto gjëra e problemet tyre. Por duke pa situatën që një ngarkese në trafik, një ngarkese në numër kërkesash, gjithmonë këta paraqitur projekte për kalimin e urgjencës në pik. Urgjenca pik, për koncept, është që autoambulanca me gjithë ekipin mjek infermier nuk rrinë tek institucioni qendror i urgjencës mjekësore të Tiranës, por rrinë në 3 ose 4 pika të Tiranës, që jetë barët largurë dhe mbulojnë zonat të me pothuajse me parafërsisht me numër të njëjtë popullate. Do të thotë që kur një qytetar mund do më marri nga si them nga 21 dhjetori, urgjenca ja jep mjekut ose ato ambulancës që është në pikën e afërt të 21 dhjetorit. Do të thotë që ndëshkurtoshim kohën e të shkuarit dhënës ndihmës nga 10 minuta në 5 minuta. Pra, një ndarje po thënë po, në pika. Godinës apo thjesht të makinave? Të makinave si shërbim. Aha, thjesht makinave. Ekipet makinave e ekipet miksuare. Do që ne thirrjes qytetarit ti përgjigjemi më shpejt. Në fakt duket shumë e thjeshtë për të realizuar. Është jashtëzakonisht e thjeshtë. I kërku, patëm kërku pak a shumë në tre poliklinikat e specializume, që e njëshi, dyshi, treshi, një tek rruga Elbasanit, një tek poliklinika qendrore, një tek 21 dhjetori, dhe ke poliklinika, ke ambulanca lagjës 10, që është afër kinostudios, të dislokoheshin këto 4 makina me nga një... Me stafin dhe nga liroj nga i dhomë. Nuk pat bon sens për ta vënë veprim këtë, dhe urgjenca me gjithë me përpjekje kolosale, për them, se unë e di se çdo të thotë që në një trafik të rënduar, familjarit të kërkoj, ka një babaj, nënën, që i ka ranë tokë, pandjeja, është situatë dramatike, dhe llogaritë makina të doj të shkojnë në mënyrën sa më të shpejtë. Është një situatë dramatike. Nëna ka qëllu rasti që me rastin me infarkt mrapa makines, makina për të arritur ka hecur në trotuar që të shmangi trafiku. Për të shpëtuar jetën e pacientit. Në fjalë, sistemi jonë punojmë në sistem 12-orsh, 12-or ditën, 12-or natën, është një sistem që puno pa ndërprerje, është një sistem që do nuk ka problem, ka festa, s'ka festa, sistemi nuk mbyllet asnjëherë. Nuk njeh pushimet kombëtare. Ajo që do doja të theksoja është që më vjen keq shumë për arsye se këtë ditë kam një gjuhë opinionet duke nisë nga ministri i shëndetësisë, edhe deri tek drejtori i qendrës koordinimit urgjencave, që në momentet veçanta të deklarave thonë që këto mjek duhet shkojnë pra spitalit, që të kualifikohen, ulin vlerat e shërbimit të urgjencës, por... Po ju sa po thata maj që mjekët kanë goxha vita atë? Kanë goxha. Në vendet tjera të botës, një mjek që punon mbi 4 vjet pa ndërprerje në sistemin e urgjencës quhet mjek i mjefillt i specializuar për urgjencën, i jepet titulli me status mjek urgjence. Duke ne nuk e po juve i nënshtroni programeve trajnimit të ndryshme. Mjekët tonë mund të jenë bërë në kualifikime të vazhdueshme në të gjithë fushat dhe periudhën që kam qenë unë shef urgjence. Kanë kaluar 3 deri 4 kualifikime, duke nisur nga traumatologjia, ke smundjet kardiovaskulare, ajsa kanë bërë dhe trajnime 2 muaj, 3 muaj në sallat e reanimacionit. Jenë të gjithë mjekë që kanë nga 2-3 kualifikime. Po të them, jenë mjekët më të mirë që mund të japin një shërbim paraspitalor perfekt. Pra kjo pikë është fare pa diskutueshme. Është pa diskutueshme. Unë do të them vetëm një gjë që nuk duhet harrojë as ministri, as ky drejtori i qendrës koordinimit që kjo urgjencë
ka ndërhyrë në situatat më ndërlikume qoftë për Tiranën, qoftë dhe kombëtare. Në 97-ën ne kena dhënë ndihmë edhe jashtë situatës jashtë territorit të Tiranës. Në 97-ën kur nuk funksiononte asnjë sistem shëndetësor në Tiranë, as urgjenca e Tiranës vet, urgjenca qendrore që e QSO-të siç e mbyllu, pranë spitalit. Ne shërbimi nuk u ndërpre. Vazhdoi. Kur ndodhi ngjarja Gërdecit, urgjenca e Tiranës të 12 makinat kanë qenë afër 150 metra larg në vit të drejt nga vatra e shpërthimit dhe ka shku për para të gjafiksës dhe policisë dhe për para makinave të spitalit të ushtërisë. Është fakt. Plus dhe në situatë të... A jeni vlerësuar ndo njëherë për këtë punë ka shtë mirë në tila raste? Mjekët e urgjensës jenë thirur ose ka shku ministrët, i kanë falendëru aty për aty, po po të them dhe i gjë, sot, këto personalitete, ish ministra që po kundërshtojnë këtë vendim, jenë ministra që i kanë falendëru dhe kanë marrë shërbime të kualifikume nga kjo urgjensë. Në rrasë që ata kanë patur vetë? Po, kanë pasur shumë rrasë. Duke njësur që ata pëthuqë të gjithë ministrat që kanë përveç... Pra, e kanë provuar konkretisht shërbimin e rrasë? Për kërës dhe për themi gjë që këtit ministri që është sot, Zotit Ilir Beqa, i kemi shërbyrë në mënyrë në të jazë konsme, pasurë se kër ka pasë së këmët, ka pasë frakturë dy këmët, ne i kemi shërbyrë në shpi. Edhe kër i ati vetë që nuk e gjërë, por... Problemi është që urgjenca është gjetur dhe këtit pranë, po të shirë. Me sa po kuptoj unë panoramën e punës tua, ju ndjeni këshu si të braktisur, vetëm ju si institucion dhe institucionet që ju ka në varësi nuk po ju mbështesin në punën tuaj? Për këtë moment të them që po, përveç se kolegëve tanë të QSO-tës, shefi urgjencës QSO-tës, Mont Zaimi, edhe doktor Vargu, edhe kolegët tjerë që janë bashkë me këto, me informacionë, me kontaktet, dhe deklaratat që kanë bërë në media dhe në komisionin e shëndetësisë parlamentit, ato janë me ne. Na kanë mbështetur, bilës... Ju shikojnë si partner, si ndihmë. Partner dhe ka thënë që është skandaloze që të... Prishet halk, një zinxhir, të hiqet një halk e rëndësishme e funksionimit. Konkretisht, gjatë këtyre viteve, flasim gjithmonë pas periudës së demokracisë, a jeni juve objekti financimeve dhe i një pjesët buxhetit të shtetit për të rritur llojin e aparaturës, teknologjinë që keni, ose edhe llojin e ambulancave që ju keni në përdorim? Financimi i fundit që është bërë urgjensës ka qenë financimi me grantin japonez, ku në urgjensën mjekësore të Tiranës i fundit se ka pas, për shembull, urgjensa, qoftë se flasim në 92-shin, urgjensa u furnizu me 12 makina Fiat Ducat, jo të mirë pajisur, në pajisin shumë moderne. Aty kishe edhe përveç defibratorve, aspiratorve, dyshekve që e në imobilisus, kishe edhe pacemaker. Do, një makinë që ka dhe pacemaker me, dhe to që monitoror, rafet mund monitoror dhe rafet e zemrës. Po më flasë për e fundit fare, është grandi japones, i cili pruri pranë urgjensës shumë pajisit të nevojshme. I cili vit? Kjo ka ndodhur, mos gabofsha, para 4 vjetësh. Jo, para 4 vjetësh ka ndodhur. Po janë akoma këto pajisje? Po, janë pajisje, po, janë elektrokardiogramat, janë defibratorët, janë gjithë. Jo, makinat janë, po këto ka shtë mjera... Këto nuk ishin pajisje makine, këto ishin pajisje stacionare. Makinat janë makina një fondi benzi që erë, ishin pak pajisura, ka nërë kohën ku ishe kryeministër Fatosnano, përënda kishin pajiset bazë, pajiset bazë të një makine urgjense, para spitalore. Për të ndëndë ndimën e parë. Për të ndëndë ndimën e parë, se mund të kërkohën shumë gjëra, flasën shumë specialistë që thënë ka një makinë e shërbimi para spitalor, duhet të ketë pajiset brënda, një defibrilator,
duhet të ketë bombullat e oksigenit, duhet të ketë dhe ambun, edhe çantën bazë që e ka infermieri. Pse, se kjo makinë, kapaciteti, i themi ne, reanimus, për të ndërhyrë në një rast ku ndodhë diçka, pa ndonë një ndalje zemre, një duke transportu një rast, a i do të bëjë goditje elektrike, defibrilatorin e kanë. Një rast që ka probleme kërë frymarja, oksigenin e kanë. Nuk është se nuk kanë pajisje. Makinat, unë shofë, makinat që kanë pru, që spitalet private edhe këto, ato e makina me pajisje edhe më tepër, po ato e makina për transporte në distancat larkëta të pacientëve. Donë, e merë pacientin në Tiran, e qonë Baramësur, ose e kundër, e merë nga Baramësuri, me pru në, to e në pajisje për makinat e shërbimit spitalor. Po, ju si infermier që i përdorni këto makina apo këtë teknologji që i posedon urgjenta, hasni në vështirësi për mirëmbajtjen e tyre, a financojnë për mirëmbajtjen? Unë desha të cek pak edhe pak atë problematiken e marrjes vizitës nga telefonatën që bën qytetari dhe si funksionon aty. A, momentin e pritjes? Momentin e pritjes. Ne aty jemi në ekip, një mjek dhe një infermier, të cilët quhen mjeku primar dhe infermieri primar, të cilët organizojnë punën për 6 orë, nga ora 7 deri 1, pastaj merret ekipi tjetër mjek infermier për arsye të lodhjes dhe të stresit gjatë 6 orëshit. Dhe kjo konsiston në merë telefon qytetari, ne i seleksionojmë pak a shumë vizitat dhe i kërkojmë emrin mbi emrin, datë lindjen e të smurit, vendbanimin, numër telefoni nëse ka deri para ca vite, tani pjesa dërmuese 99% e personave kanë telefon. Adresën e saktë, orarin e marrjes së vizitës, orarin e nisjes së ambulancës për vizitë. Se e them këtë për arsye se ministri i nderuar në Parlamentin e Shqipërisë nxjerr një flet të regjisit tonë që faktikisht për fatë mirë kam qenë unë personalisht me një nga mjekët e urgjencës i cili quhet Murat Bala në një moment që ka erdhe nga ka fotokopjuar dy persona të dërguar nga ministri, nga dikush nga ministria nuk e di në vërtet se kush, por nga ministria thoshin që kemi ardhë dhe ka përdor disa hera të fletin e bloku tonë në emisione dhe në parlament. Duke paraqitur si të parregullt? Si të parregullt. Faktikisht, e vërteta është se jo të gjithë mjekët i plotësojnë vizitën. Sepse? Nise, kjo nuk është një problem aq thelbësor, është i cilësor. Jo, këta e në defekte që ndodhin në spital, mundodhin në kudo. Ndodhin kudo, kudo. Për shkak të spital shkosh ke kartelat, ke kartë spitale, s'po plas po që, por gjithsesi shkosh gje kartelat me defekte. Po nuk merr një gjë, një në 60.000 raste, marrës 5 raste, ose 10 raste, edhe 100 raste, që nuk e përshkru, ta marrës. Fatkesia më madhe e se ministri bëri një gabim, ose përdori statistikën e përgjithshme për një element veçantë për urgjencën, ku tha 3 makina japin shërbim 6 orë. Faktikisht, 3 makina shërben 12 orë. Në 12 orë, një makinë e urgjensës përshkruan 190 km në 8 në muaj. Në muaj? Një makinë. Vetëm një. Ta shumëzosh këtë një makinë, me 12 makina, ka qenë 1000 sa km që bën urgjensa në muaj. Dhe jo, do thotë, kjo është kapacitet i plot i funksionimit. Ministri përdori një shkresje, ja këshim vëna, nuk e di, tha edhe parlament, edhe për para nesh në takime, deshta kaloj si argument që urgjenca funksionon pak. Makinat nuk pra është pa nevojshme si pas ministri? Je, pra ne deshme të diqëm pra spitali që të rrisim kapacitetet. Problemi nuk është, makinat punojnë non-stop 24 orë. Po vetë këto fletë regjistri ndoshta dëshmojnë se sa pacientë juve ju vini në ndihmë. Po patjetër, është një... Kështu që statistikat nuk janë aq të thjeshta për të manipuluar në këtë rast. Në 20.000 vizitat brëndshme që vinë vetë, pa egzageru fare, po themë 8.000-9.000 raste jenë të serume.
që ne aplikojmë serumet aty. Do në mirë raste, nesër, do t'i shtohen që sotës. Ato nuk kanë ku qënë të fond që kanë sot. Po nesër ku t'i shtohen dhe në mirë raste. Po që t'i shtohen dhe 60 mirë raste tjera. Se ne jo çdo vizit e qënë spital. Normal, se ne e shofim raset, për shumë në 20 vizita që e më bërë dhe i këtë moment, 2 ose 3 janë për të shturur në spital. Pjesa tjetër e marrin dimën mjekimin, e marrin shpi. Është kosto kjo. Do të thotë që do rritët kosto për 60.000 raset do t'i rritët që sotës, se do avuj që sotës e këtë dhe kosto. Oke, unë mendoj që dherë tani paraqitëm paka shumë një panoramë se si funksionon urgjenca. Tani vim të ka jo që ju ka ndodhur së fundmi. Kemi një urdhër të Ministrit Beqaj. Kur ju jeni njërë me këtë urdhër? I cili ju shpërndan në për spitale dhe është paka shumë shkatrimi urgjencës të Tiranës. Me thëtë drejten a i, ne me këtë njari, me këtë urdhër të Ministrit, jemi njërë shumë rasisht. Rasisht nga mediat, apo? Jo, rasisht u njofëm nga fjallet që qakullun. Pra ju nuk jeni pyetur, nuk është marrë mendimi juaj. Jo, nuk e marrë, ata të ta them me tre fjallë, që unë jem dhe pika kërësore që atë ditë e Liviza për të pasi nga ka ardhë kjo urdhër. Për të informuar. Atë ditë u morë vesh që ne jemi prej marrëdhënit administrative me autoritetin shërësore e nalë. Unë njësa shkova të pranë autoritetit shërësore e nalë, takova drejtoreshën e parsorit edhe kërë inspektorit e parsorit, ato s'kishin asish kres. Zyrtare. Zyrtare, po i ishte thënë që tu ka marru administrimi juj për urgjensët. Në fakt, ligji për urgjensën edhe për shërbimin mjekësor është i 2014-ës. Po në hartimin ati ligji, ju keni qënë pjesë? Në nismën ligjore dhe ministri shëndetësisë? Dhe sa s'dishim që përnohet e kjo fenomen, asë nuk dishim fare që kjo ligji po implementohet ose po vetë... Po fillon tani në 2016 me të urdhër. Po vetë në funksion. Nuk e shpytur jo ne, po nuk e shpytur asë shumë halkat të tjera cilët kanë lidhe me ne. Përshë nuk e shpytur asë tre shefet e urgjensës tre spitalive terciare. Së shpyta së autoriteti shëndetit rejonar. Mos janë pyetur privatët ndoshtë? Po, të shirë anë. Si pas fjallëve që ne dim, asë zëvëndsministrat nuk e dim të histori. Problemi pashku ba mendje, unë di vetëm këtë në kontaktin një pas me drejtorin e ASHR-ës, Edmond Stojkun. A i në djetor ka bërë i debat, më tha vetë, ka bërë këra bërë i debat, tha, ne e kemi kundështu, tha. Nërë totale, këtë lojve primi, tha. Po mbetet ama debat, jo diçka formale me shkresa në... Debat direkt, me fjallë, me... Mediatip? Ministri, jo, direkt, institucional. Në zyrë, aha. E, ka kundërshtu. Pjesa tjetër, është veprim... Pra dhe shqipa mjaftushëm si procedur ligjore. Tu po bëhet kjo, në emër të atit ligjit, për funksionimin e urgjensave mjekësore, po shkatarohet halka kyqe në shërbimin e urgjensave mjekësore në përgjësi edhe një qyteti. Unë më të themë që vetëm ka që kjo dhe sistemi urgjense i jone, e thajtë dhe pak më para, i sistemi paraspitalor, ose shërbimi parsor, se parsori është shërbim paraspitalor, përket shëndetit publik, ambulancat, qëndrave shëndetësore, plajgjë dhe njësive bashkëm. Kjo dhe sistemi nuk është vetëm Shqipëri. Kjo është në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është pëthuset në gjithë shtetet e Europës, pëthuset në gjithë shtetet e Europës. Përvecë e kanë ato dhe kanë perfekcionu. Problemi të është shumë absurd. Ne shkojmë në një shërbim terciar. Shërbime terciarin, shërbime... Nga parsor terciarin. Terciar, është universitar, që është shërbime universitare. Tre. Tre urgjensat jenë. Ato jenë pajisur me mjek të cilët jenë të specializum në nozologjit veçanta. Do, në jenë specializum për kardiologi, jenë specializum për neurologi, jenë specializum kirurgi e përgjithme, kirurgi, traumatologi, jenë anestezist të specializum të mirë fjetë. Nuk do këshim pas asë i kundështim, në qosën tjera, në do këshim pas eksistot e spital i mirë fjetë rajonal, si që ka Durrësi, Shkodra, Lezhë, Kavaja, Vlora, 12 spitale rajonale ka tjera anë,
e kanë urgjencat. Shqipëria. E kanë urgjencën kompleks punon, dhe si urgjencë spitalore dhe si urgjencë paraspitalore. Pra në të njëjtën godinë. Njëjtën godinë. Ne nuk do kishim pas fare kundështim, do ishim shumë të kënaqur. Se përputhet, jo përputhet struktura profesionale e jona me strukturën e spitalit. Spitalit. Po me terciarin nuk përputhet. Lejt sot X-i dhe Y-i. Shtot ministri dhe që mund të thotë... Po pse ju sulmon ministri në përmjet këti ure? Pse ju godet? Jo, një pun ka ishte shkëllqyre që ju bëni dhe jeni ka ishte efikas? Si ka mundësi kërkon që ta shkatroj të kënësën e Tiranë? Duke larguar në për spitale, në periferi, ju ndodheni në qëndër, jeni më afër pacientëve tuaj? Ministri nuk do të thoja është da sulmon se duke t'i qikë shu, si ku kena shpallu luftë, mas takimit funit që kena bërë e ministri mërte, duke t'i kur kemi shpallu luftë me dy palet. Ju sulmon ligjërisht? Po, po, na sulmon ligjërisht. Është pa kuptushme, do në herë të qo mendja të hamendësosh, ka një histori në urgjencë. Në qofë se, për shumë, shikoni kronikën e komisionit shëndësor që u bë, Zoti Vasili, në një moment, thot, ka dhe i gjë, thot, që ai pozicioni i urgjencës Tiranës është i lakmushëm dhe për gjëra tjera. Faktikisht, në 2006, urgjenca ka bërë dhe njërë tjetër peticion. Pse se në 2006, urgjencën donin të hiqnin për atin venit, po pa e shkataruar, ama. Doshin të transferoshin në ai pozicion, të qoshin një pozicion tjetër në një cepë. Si urgjencë... Administrativisht të egzistante, ama godina të transferojnë. Po do të fuqin me i cepë, me i qoshe. Ju bët një peticion atër? Bët peticion, dhe kjo bë, atëherë do në me letra hapur, thamë që do të alvizim urgjencë, se këtë do të ja këthim prënarve. 2006. Dhe u bë një peticion, dhe qeveria atërë e Sapar dhe Berishës, morën i vendim dhe nuk në lujtën. Pra, e morën parasysh peticionin tuaj... Ta shi, me gjithë të historijet që përnodhin, ne nga shko mendjen gjithëve se mos nështa për përsëritet prap historijet në 2006. Nga lejot, me gjithë të absurditete që përnodhin me ne, nga lejot me ndoj që mos valë ne përna heqin për të ngritur i palat, se këllaj do ishte ministri që të mullot e... ose ato që më qifër mrapa ministrit. Se ti ishte sigur se qifër të kush mrapa ministrit. Se është dikush që ja ka dhënë letrën këtë projekt ministrit, ja ka dhënë tavolinë, se e nuk ka haber nga shëndësia. Së është mjek ministrit? Nuk është mjek ministrit? Nuk e di se do me thënë shëmbim paraspitalor dhe shëmbim spitalor. Nuk është mjek ministrit? Dhe pritja këtyre hakeve, qa sjetë, qa pasoj është ka mrapa. Dikush ja ka dhënë dhe letrën, dhe a i kërkot të asbatojnë. Po pakten, qofë se kërkot dërtesa lirë, nuk ishe nevoj të bëndë të këtë ndërhyre kaj brutale. Urgjencën mund të transferon dhe fizikisht ka 3-4 vene që e mbosh, për shumë mund të transferon dhe të godina e ish repartit e helikopterve. Dhe prapë ndimën Tiranës dhe dhejme, mirë, keqë. Pra do ishe që strukturë, së bashku, edhe do funksionisht. Do se qua i ka prish strukturë dhe gjë e më rëndë është ku prish një strukturë. Dhe bën një struktur të re burokratike më duket mua, është përdarë në disa spitale, jo shumë efikase. Do të shpjegoj një gjë, po të them shikoj, sot funksionojnë për dhënien e ndihmës një halk telefonike. Do në qytetari merë qendrën tonë dhe jep adresën. Qendra jonë nisë me një herë djerë. Me sistemi që do të bëjë ministri, është qytetari do marri 112-ën. I 112-a do marrin telefon një nga tre spitalet terciare për t'i dhënë vizitën ekipit mjekësor për t'igu. Ndërko koha ecën, pacient i vdish. Koha ecën, zjatën halkat e lajmërimi. Po dërsa të lajmërohen gjithë të struktura, i bje, a i pacient i shkret. Kjo është gjitha. Desha të teksojë dhe gjë. Sistemi 112, doonë, në telefoni 112 i urgjensës, filloj projekti parë, ka fillu në 94, një projekti italian, erdi për të bërë një qendër koordinimi urgjensash. Me numërin 112. U
tentu të ngrehe një dhomë koordinimi pranë QSOT-s, kjo do koordinatë të gjithë urgjencat e Shqipërisë, në mënyrë informative, jo të komandante shko atje, bë këtu, do me ende informacione. Kjo 12-a nuk funksionoj, kjo fëndim fare u prish. Në 2002-shin, u vendos 112-a, u fut në zbatim. Mbi numrin 222-35, numrin transpersonal të urgjencës, dilte 112-a. U ngre dhe pika në QSOT, qendër koordinimit të urgjencës, një qytetar Tirani i bitë telefonit 222-35-ës. Dhe, ose e kundër, i bitë 112-ës. Dhe, si regull, duhet të bitë telefoni në... Telefoni jon, o nuk bitë, o dilte i zanë. Dhe pse? Si me 112-ën... Interferon të këshërimin. Jo, jo, të gjithë qytetarët, të gjithë individet, e pa ndërgjeshëm, me telefon celular, bërin shaka nga mjesit dhe i dagë mërgjë. Dhe kjo, ndilte i blokum. U bë problem deri ke ministri, si majmë edhe atëherë ka qenë ministri Leonard Solisi. Bërë skise televizion dhe gazetarë që nuk fillun të vinë të urgjenca për të parë pse nuk funksionon urgjenca. Se kisha ankesa pa fund nga qytetarët. Vinin gazetarët, vinin televizionet, e fiksoshin kamerën këtë telefoni, shikoshin se si funksionote, e përvoshin dhe vetë, numër të tu që 112-a nuk funksionote. Gjithë rojët e Tiranës, natën, turni 3 dhe kaloshin duke raj 112-ës me bomë muhabet me qytetarët i bitë dhe telefonit si zërë. Dhe këtë rast, tjenë sigur gjithë, da venosin 112-ën, po 112-a nuk do funksionaj. Po njëta i sëri, ka për dalë zënë. Lejtë qëtojnë që, se ne nuk kemi, ka 112, ka Italia, ka numërën dhe vetë, ka në Franca, ka Gjermania, po atje qytetarët jetë edukum, nuk talë me numërët e... Kjo është një problem ndoshta teknik që mund të zgjidhet edhe me ndonjë teknologjë tjetër. Ja, nuk. Mua më shqetëson më shumë, ajo që juve thatë, që në 2006 ju keni bërë një peticion edhe u morë parasysh nga qeveria atërshme. Pra, i bje që këta pronarët ndoshta ose do jenë kompensuar nga shteti atërshme, ose do jetë zgjidhur nga ajo qeveria atërshme. Tani, del për sëri këj problem, i godinës tuaj, përveç shkrirjes në për spitale si stafi i urgjensës, a thuhet diku se qëfar dhe bëhet në godinën e urgjensës? Atë aktualen që është? Aktualen nuk... A thuhet diku a shprehet? Nena është thënë që në momentin që ne do higim, aty do vi... do vi zyrat detorisë koordinimit të urgjencave. Lafe ka që në bëhet pa lafe në fakt. Në në zërë, lafe në në zërë ka. Lafe në fitën që në tavolin, në tavolin. Po, unë dhe thashtë, pare e thashtë pak. Kanohën në 2006, thashtë më zval, edhe po përsitet në gjarë e 2006. Po ndosha, këtë përnarët janë ajtë të kishëm politikisht. Qa ka ndodhë? Qa ka ndodhë? Jo, unë pa pas frikë fare, po të themë aty, e pronë, është vetë 3.000-4.000 metra katëror, jenë tre familje, që e zotërën është një familje shkodrane, ose dy familje shkodrane, njëra është me mbjemi Kodheli, një është me mbjemi Qoba, tjetëri është me mbjemi Bilbaj. Shkodrane me pruna në Tiranë, në fakt, i pak e qudiqme, po kushe di? Të e në troje që jenë blerë në kone... Qofë se jenë të atyra ta i gëzofshim, por ne mos në nga largojnë për betë në gjenë godinu, da. Pa, pa. Desha me thënë dishka, shef. Jo, më bëri përshtypje dhe mbijemi që nga jo pak i famshëm. Desha me thënë dishka, që ka ndërë në urgjensë e Tiranës këtë 3 vjetë. Ka 3 vjetë reshë që në urgjensë e Tiranës nuk investohet asë një lekë. Asë në godin, në pot vishë, e rioni krajar të shkallët e asaj, dhe më thonë janë 4-5 plaka që... Po e shikojnë, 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 2-3 herë më ka më shmush mendja që ti marrë 2-3 plaka në... Për kokës mire. Nga shpia. Nga shpia dhe të marrë dika, dhe më në thjesht për paracitje. Në godinë asin loj investimi, në automjete asin loj investimi. Unë jam infermier dhe gjatë gjithë këtyre 3 vjetëve kemi pas munges herë pas herë të ilaqe të ndryshme në qantë. Qantë në ndimës shpejt? Në qantën e infermierit e cila është qantë standart me 20
5 produkte që ju duhen të emergjencës që janë me protokoll nga Ministria e Shëndetësisë. Çka ka ndodhur në këto 3 vjet? Që deri në këtë moment as kërkush nuk e ka thënë as kont. Para 2 viteve na shfaqet një person me emrin Massimo, na ishte një italian i cili vetë quhej konsulli italian deri në Shqipëri. I moshës së relativisht 40 vjeç. Ky shfaqet si një njeri bamirës dhe sinqerisht po them, e kam ndjerë vetën të fyrë kur na vinte një mjek dhe një person tjetër se morën vesh të çishte dhe na sqegonte si matet temperatura. Se shefi i shefi i nderuar mjek një jetë të tërë, domun e sqegoj çfar mjekët e urgjencës në përbot, nëse punon 4 vjet është i kompletuar. Na sqegonin domethën na sqegonin se si matet temperatura, si matet tensioni. Ky person na solli paralelisht njerëz që na jo na përgjonin, por na vërtetonin gjithçka çfarë ne bënim, sidomos tek mjeku. Rinin aty, na zinin karigën dhe ndërkohë që ai, domethënë ishte dikush me kompjuter aty dhe monitoronin, domethënë na monitoronin punën tuaj. 24 orë. Me thënë drejtë, ministria ishte ndjeni të tjerë? Nuk e di. Këtë rast nuk e di, por di do të them pak më vonë. Sigurisht që edhe ti që je aty, në qoftë se dikush vjen e thot çoti se do ulë, mund do nxehesh, sepse je njëri do të çosh bukë fëmijëve. Dhe dikush filloi duke reagu. Kush janë këta, kush i ka sjell, çfarë duan? Biles shkojnë, vinin dhe me ne në ambulanca në për familje në qytetin e Tiranës. Dhe bënin reklam, qoftë spitaleve private, qoftë numrit të tyre të telefonit, sepse ata kanë qenë me një qendër këtu në kombinat, domethënë diku në kombinat. Dhe ka qenë një moment që janë mbledh gjithë personeli i urgjencës Tiranës në një mbledhje në autoritetin e shëndetit rajonal, ku është ekspozuar si person bashkëpunëtor në ndihmë për urgjencën. Arriti deri aty sa që filloi të ndryshojë dhe sistemin urgjencës Tiranës dhe ambulancave, filloi të ndryshojë ngjyrat fosforeshente e ambulancave. Simbolet, pra. Simbolet e urgjencës. Po ky ishte një projekt? Nuk e morëm vesh. Zyrtarisht ju se morët vesh asë njërë? Zyrtarisht nuk e morën vesh kur. Ekzistojnë fotografi se si i ndryshme. A pagueshin ta mjek që ju monitoronin ta persona? Nuk e dim. A ishë ndo një projekt bamirës? Nuk e dim. Shtetror? Sincerisht po ta dit e tregoj. Por më vonë kjo person u arrestu nga policia shtetit, si person mashtrus, personi cilë është parë disa herë me ministra, me njërës të ministrisë, shëndetsisë, në kra, në për prerje, shiritash, në për inaugurime, në për gjë. Sot e kësa dite nuk e dim kush është. Ku ndodhe këtë person tani? Nuk e di. Më vonë çfarë ka ndodhur? Na afroheshin njerëz me ambulanca të ndryshme, se kjo është një fatkeqësi ti shef për gjithë sistemin e urgjencave në Tiranë, domthonë këtu ka 1001 lloj ambulancash. Me fytyra të ndryshme, me numra të ndryshëm, me sirena të ndryshme, ndërkohë që nuk kuptohet janë shtetërore, private. Kush është shtetërore, kush është private? Po. Në vinë ca ambulanca dhe shfaqeshin si bashkëpunëtor, si njerëz domthonë që duan të bashkëpunojnë me ne nga qendra e emergjencave civile. Dhe ka pas momente që unë personalisht kam bërë vizita me ta dhe i kam pyet me kush ju paguan, kush ju financon që vini këtu. Dhe ka rënë arrit shoferi që më kanë thënë ne i fusim lek nga xhepi sepse për më vonë në një kohë të ardhshme ne do të na shpërmtuar vend pune. Nëse i ku kjo. Na shfaqet një fondacion. Çfarë vitesh kanë ndodhur këto? Para një viti. Na shfaqet para një viti. Na shfaqet një fondacion me emrin Era. Me qendër me kryeqendër, po themi në Spjedhe dhe me një qendër në pezë të Tiranës. Dhe me një mini qendër në rrugën Frosina Plaku në Tiranë. Kërkon të trajnoj infermier të urgjencës dhe shkojnë 3-4 infermier, nuk e di numrin e saktë, dhe trajnojnë për rreth 2 muaj rresht. Dhe më vonë shkojmë gati 20 persona personel mjek infermier dhe trajnojmë 2 herë për nga 2 ditë në pezë nga persona që tani të jemi sinqert, ata ishin të huaj, ç'është e vërteta. Çka komsia?
ishin gjerman, ishin austriak, ishin dhe zviceran. Po të them të drejtën, parasitja atyre dhe sidomos dy personave nga pesë ishin aty trajnuar, domethënë klinte për dyshëruar, nëse po hyn më gjatë. Më vonë marrin vesh që dhe në këto ditë që ka plas kjo histori në urgjencë Tiranës, marrin vesh që ose ndodh që në 4-5 raste vizita paralele me ambulancat, autoambulancat e urgjencës mjekësore të Tiranës. Kemi filluar të dyshojmë kush janë këta, kush i njofton këta njerëz, që të njëjtën kohë paraqitet ekipi mjekësor i Tiranës, i urgjencës Tiranës dhe të njëjtën kohë ambulancat e erës. Do më thënë, ka ndodhë një për të në qofë se do të amernin vesh të Hollywoodi, do bërë një film, do më thënë që mjeku urgjencës Tiranës ma tensionin njërin kra, mjeku i erës, mjeku i erës në kraun tjetër, një rast e për bashkë shkos. Ndo se de facto kjo gjë? De facto është dyshmitari gjallë mjeku me infermierin, kanë shku dhe... Kjo duke si konkurencë, janë shoku. Jo ndim. Te nuk e dim. Këte e kemi marrë vesh pastaj në emisionin e News 24, që në u shfaqë Zoti Kristian me bamirësit e ti, që... Në fakt... Në ishte diçka e kishës katolika, apo të shfaqë? Në fakt, nuk e kemi, nuk e kam, nuk e dim, të flasim në aerë. Dhe kemi marrë vesh aty, do më thënë, jemi shashtis, kur dhe e thorëte që shkojnë në Zvicër, këthe, mbledhë paratja dhe vi i hargjën në Shqipëri, do më thënë, disa gjera që nuk nga kanë bindë. Personeli kanë filluar duke dyshuar, personeli është i trembur, i traumatizuar, nuk flasin. Kjo është organizat, kjo era, është organizat, jo fitim prurse, apo është person juridik trektar, nuk e dim, që ofron këtë shërbim. Nuk e dim, realitetin nuk e dim. Por dim këte që ajo, her pas here, këto ditë të fundit ka rreth 10 ditë që shfaqet njëtën kohë mbi 4-5 raste, 6 raste njëtën kohë në aty ku merë qytetarin dhe kërkon ndim. Dhe ne kemi fillu... Këtë licencohen, apo jo? Këtë loj shërbimesh duhet licencohen nga ministri. Nuk mundet një njeri të marrë një makinë dhe të japin ndim qytetarit. Këtë nuk... Ligji për shërbimi mjekësore e përmban këtë gjë që ministri është aji i cili licencon që spitalet private, që shërbimet e tjera, të urgjencës apo diçka tjetër. Shqybie kjo ndodh pa tjetër me të patën si pas ligjit. O kjo organizat e shkel ka ligjin edhe vepron e pa licensuar edhe në kundërshtim të hapur me ligjin, ose ministri e ka licensuar dhe e lejon të bëj një veprimtari të tjilë. Nëse është shumë... Faktikisht diska të letë të përshtype dhe më thënë jo të këndshme, unë kam respekt për ministrin, është gogja bur i gjatë 2 metra bur, unë kam pas fatin dhe tjatit të shkoj të bëj të ndjerit, dhe më thënë kam pas shumë respekt. Kam bërë me 10 herë gjilpëra, sepse kisha dorën e ledhe i pëlqej dora dhe ka shpina t'ju afer urgjensës tonë, por që t'leni shije jo të këndshme kure shikon ministrin që kalon aty dhe nuk e këthen kukën asë njëherë nga ne, nga urgjensa e Tiranës. E se të janë raporte personale njërzore, dhe ndërko që me këte fondacioni njëra që po themi, e shohim në fotografi pa fund me ta. A, me juve që i kini shërbyrë, s'ka një foto dhe me këta persona... Nuk është problemi se me ne s'ka foto, po ne asë nuk këthen kukën, asë nuk nga përshëndet, nuk ka marrë pjesë asë në komision parlamentar, kanë bërë një takim mjekët këto ditë, në basi ka plasë kjo histori, të cilë të faktikisht për hirë të vërtetës dhe të realitetit pastër, nuk i ka pritë fare mirë. A, jeni ndje një se mos shërbimi i urgjensës do të kalojnë në koncension, si që po dalin shumë shërbimet dhe tja në koncension? Në basë perdeve ka një mjeni fjalë, në të vërtetën nuk e dim. Po juve ama mendoni që ky degradim që ju është bërë... Degradim i urgjensës Tiranës nuk e them vete mund, por e thot gjdo person që punon në urgjensë... Duket i qëllimshëm. Mendoa që është bërë kastile dhe qëllimshëm, që degradim... Por interesat dhe tjera që ndoshta do dalin më pas. Që ne nuk i dim, i shala do dalin. Po, normal që do dalin më pas, ama... Shpresojnë të jemi në kohë për t'i frenuar në është ta. Ne nuk kemi gjë, absolutisht 7-10 punojnë sa ty asë me ministrin, asë me kryministrin, asë me kryetarin e opozitës, ma asë njeri. Ne duhem të vazhdojmë punën si që kemi vazhdojnë dhe rimë sot. Ti shërbejmë pikës e pari fëmive kanë, bukës fëmive kanë, dhe pikës e dy të gjithë qytetarëve të Tiranës. Se ne qytetarët duham shërbim publik falas, ne duham shërbimin publik që ofron shteti, atë që jemi mësuar 50 vite gjatë komunizmit dhe tani më pas, nuk duham privatizim të ti shërbimin. Në qofë se do ndodhi, në qofë se do ndodhi kjo që flitet gjithë të ditë, në qofë se do ndodhi kjo që flitet gjithë të ditë,
do shifet në bazë 6 mujsh nga qytetarët e Tiranës se çfarë impakti do sjellë. Nofta ne jemi të gabuar, nofta nuk e di. Koha do të vërtetojë. Keni mbështetjen e qytetarëve për këtë apo jeni vetëm edhe një diçka lutem. Edhe një diçka lutem. Lutem, shef, se e kam se më hupen. Të lutem që unë i bëra. Kam një thirrje, të lutem. Kam një thirrje për gjithë komisionin parlamentar pa dallim bindjesh politike të majta të djatha. Dhe sidomos për Petrin Vasilin. Edhe atij kam shërbyer. I lutem shumë të mendoj seriozisht për fatin e urgjencës Tiranës. Nuk bëhet fjalë se punoj frogu infermer, punoj doktor Emanueli doktor. Bëhet fjalë për një shërbim që e gjithë bota dhe bota tretë ka falas. Dhe në vendet e botës së tretë është falas. Po është edhe një nga premtimet e religjisë, mjekësia falas. Dhe është i grupuar. Është i grupuar dhe kompakt. I bëjmë thirrje dhe i lutemi të shikoje ligjet, të shikoje me qetësi shumë të madhe këtë vendim që është marrë. Sipas fjalëve, përsëri pas perdeve dhe pas kujindeve, bëhet fjalë që zoti ministri s'ka pyetur asnjëri. A jeni të organizuar ju? Nuk janë në dieni absolutisht asnjëri nga zëvendës ministrat. Po, e tha edhe doktori këtë më parë. Nuk kemi fare të organizuar sepse njerëzit janë të traumatizuar. Do më heqin nga puna, do më heqin gocën, do më heqin djalin, do më bëjnë këtë, do më bëjnë atë. Nuk është puna se jemi unë doktori Trima, më shumë Trima se sa ata. Jo, kemi parë edhe në media që ka edhe mjekë të tjerë. Por ne kërkojmë një diçka të drejtë, një që na takon. Faktikisht, unë mendoj që ju duhet kërkoni një çik edhe mbështetjen e qytetarëve më shumë, ti sensibilizoni në peticionin tuaj edhe qytetarët, të cilët ndoshta s'e kuptojnë se çfarë do të thotë privatizimi i shërbimit publik. I ofrimit të një shërbimi ambulator me privatin, me kompaninë private, nuk e kuptojnë se sa do të rëndojnë taksat e tyre. Në ato kontakte që kemi pas, që kalojnë qytetarët të zonës aty, shprehen indignatën. Po nuk kemi shkuar në ato faza ose nuk e kemi shtyr atë, si thonë, protestën tonë edhe për qytetarët. Kemi bërë protestë vetëm grupi urgjencës. Ndoshta, unë shpresoj që në përmjet këti emisioni neve t'i bëjmë thirrje edhe në një organizatë tjetër, në një OJF-je tjetër që mund t'ju mbështesi për të ngritur zërin tuaj më shumë, sepse po luhen ndoshta interesa dhe lojrat e tjera financiare të pushteteve që ne ndoshta do t'i zbulojmë më vonë. Shkatrimi urgjencës Tiranës, për para se sa të mbarojë ndërtesa e qendrës kombëtare të emergjencës në Shqipëri. Ne na kalon një shqet hidhur dhe një dyshim shumë të madh. Po, edhe ne vetëm ndonë vërtet pastaj kjo inshallah do gërmojnë gazetarët, do gërmojnë. Po, gazetarët mendoj unë duhet fillojnë që tek pronarët Kodheli dhe Çoba që i përkasin në dy familje. Nëse to është aty, ata e gëzofshin. Ministres Kodheli edhe Zotina Topalli. Problemi është si do shërbejë qytetarëve të Tiranës sa më shpejt jetë e mundur dhe kush do ushqej familjet këtyre 70 personave që punojnë aty. Jo, fakti që pronarët që kanë ndoshta nuk kemi asnjë punë me asnjërin. Jo, ju s'keni punë, ama mua si qytetar, si publik, më lindet drejta të mendoj. Dy familje shumë të njohura që kanë përfaqësues politik, ministren Kodheli edhe ish kryetaren e parlamentit Topalli. Njëra nga forca politike e majtë dhe tjetra nga forca politike e djathtë. Dhe pikërisht këto dy forca politike nuk po mbështesin në lëvizjen tuaj, që është në interes të qytetarëve, një shërbim i urgjencës falas dhe publik, jo i privatizuar, jo me konçension. Atëherë mua më lindë drejta të mendoj që këtu luhet diçka tjetër. Edhe prandaj edhe dy forcat kryesore politike nuk po ju mbështesin totalisht edhe ju kanë shpërfillur kaq shumë në këtë nismë ligjore që kanë marrë duke shkatruar edhe si strukturë administrative urgjencën, por edhe si godinë. Në fakt ne na kanë rënë 4 deputetë të opozitës dhe jemi shumë mirënjohës, pavarësisht se ne nuk donim që të vinin vetëm deputetë të opozitës, sepse do futin në kanale politike kjo histori dhe ne nuk kemi dashur kur që ta politizojmë. Ne kemi hallin e shërbimit, ne kemi hallin e bukës fëmijëve tanë.
Edhe ne kemi hallin që ata mjekët që na shërbejnë të jenë kualifikuar si ju, me eksperiencë punë si ju, dhe jo me diploma privati nga Kristali apo nga kujtun fakultetet tjera që kanë dhënë diploma mjekësie këtu pa fund. Dhe kujtoj këtu atë skemën që nuk e di cili minister e bëri që ju detyroi të shkolloheshit pasi ju kishit 20 vite punë, e të bënit master a futja kote Kristali, e të bënit ca diploma që ju i kishit ato me eksperiencë punë. E ndosha pedagogët tuaj në për këto universitetet private asë nuk e dinin ato gjëra dhe ju jepni një vëmësim. Po më vjen shumë keq realisht për këtë lloj realiteti, është në dëmin ton, jo personalisht për juve, po për gjithë qytetarët e Tiranës. Urojmë shumë që kjo të zgjidhet, nuk e di nëse keni diçka tjetër. I bëjmë thirrje edhe shoqërisë civile pa përmend emra që ta mbështesin këtë problem i cili po ndodh qyteti Tiranë. Urojmë shumë që t'i vi fundi kësaj manie të këtyre bizneseve dhe të këtyre interesave financiar që po shkatrojnë edhe atë që duhet të jetë më humane, që është shërbimi mjekësor. Faleminderit shumë për prezencën tuaj, për çka thatë në këtë emision. Bashkë takohemi në emisione tjera. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.